Mo aver, edhe shëshnin, edhe ju, edhe Ku je me këtë në parë? Që është ai plastik që ke vënë, nëse mo që Ka truë. hup, ka hup fare Gucci, o vlla. U Gucci, ku je në ka marrë? Ka hap krahun, ka të vet, like, ka hyn autostrad vet, nuk do mo fare. Hey, no way, man. How are you, big man? You know how this goes. Come on, you know Ka I... folin anglisht, o vllai, s'më jena vesh me këta. Aj, po qa u bë me lungën ashtu, o vlla? Kush e mori në sy? E, Që është djemë, lort. Pesa tap. Që ishte aq super e morën në sysh, po. Witnessed! A ke pati e shok me shku, me marr policin, Ti, me i o, thon o, policisë, o, ti, "Duku o, ti, ka ti, inde." broni kesë, më te... A mori vetë policinë? E gjujtë e gurin e mshefe dorën. S'di qa tha i shoku im myll halle. Na i myll që të halle, Ju ka mbyll gjithë hallet e shqiptarëve, po nuk ja din, se t'ja din aty. Po qa ore qa? ja di, ore ja di unë, o vlla. Shketi. Po ty e kam sigurën që ti ja di, ti s'hy ka ajo listë. Ja di unë, veç bjere. Thuj ati miku tat me lidhje të forta Illuminati. Po Guxho. A di për A tabelën, thot nuk lejohet. A di për qa jam unë e Nazar? Unë jam, unë do kisha pas qef me i fut krejt qëto që kanë llafe me njëri tjetrin me i pajtu krejt njerëz të bro. Kështu bro. Nuk pajtohen apo bra, se o vllai. Me i pajtu o vlla, këto do isha, po me ngju njerëz me e mori plak të moqëm, me e fut në TikTok që s'ka lidhje në Po kanë TikTok e me fut po kanë pleshni pre. o vlla. Gjo braze, po kanë pre në besë edhe Lek Dukagjinin, nuk llogaritën më këto tjerë. Ore, Lekën e kanë pre në besë, a di histori me Lek Dukagjinin? Ti shife, janë konë ka njekin Lek Dukagjinin me vrap, do njerëz me e vra. E, o James Bond, ta i zemër, janë konë ka njekin me vra, ka ik Leka në vrap. Të nesmen, janë qu një 3-4 vet, një 3-4 gangsterra që ishin konë në shtëpi, e kanë gju se ka ik Leka me vrap, i kanë thonë, o Lek, ti e Lek Dukagjini, qysh ike me Po, vrap? Kam një 400 buka, do me i respektu se cili nga njërë. Faleminderit, o vlla. Unë e kam lënë, shive ky, pas ka vazhdu me katër. Seriozisht. Angjo, o Nazar, o Nazar. Ishin I tha, qu i një, tha, po mos kisha ik me vrap, si ishin të bo muhabet bashkë ne këtu. Fiks pra që shtu se Qa s'ka ik edhe me vrap Leka, janë pajtu burra, qa s'ka ndodhur. Po unë jam për pajtim, rop. Du me i pa njerëz shqiptarët këtë bashkë, kështu. Ku do me anisa cash? Te ti i pari. Me rëp shtëpi para 4 ditë merrve 20 veta rëp. Te ti i pari, jo Gjë kush. një gjë, për Allahun, për shpirtin e babait Rahmet pas, më kanë ndjek policia para 2 ditë, kam ik çatim çati gati 1 orë vlla. Po ato, ma ato s'pajtojmë dot, o Gucci, e flasim për sherrë kështu se ma ato Ai Ols, vlla, që si më jam bë- Po e di si jam he vlla, si maçe rëp, nuk e dija që isha aq tigër rëp. E provove vetën, a? Po vlla, aty e kuptova, e di qa? Më mirë me qenë i gatshëm çatim çati vlla se sa me ndend rëp. Jo, vlla, se bëhet me ik sa më shpejt. Po hajde ja nisim tek unë i pari me çil do pajtohem unë vlla. Me Shumë gjithë. sherrë, e o Gucci, shumë sherrë e ki hap ti, o vlla. Po gji, kur je në realitet, je tek pueve gjithmonë, s'ke qa me bë vlla, Që, s'gona. që këtu ma, do Gucci për shembull me hy me e pajtu me një, thot jam vetëm, Rop jam shtëpi, tek punë, o, cash, ju më keni ramë qaf. cash, 100 lekëshe, po i kap me ngadal ngadal unë, sa të kap një 200-300, e di si do filloj do rregulloj hesapet e mia. rëp. Do blej një kasolle, do ndërtoj një dhomë me drita si e ka Alex Visha, e di Po, si bro, la e mo, problemet e mia me gjo këtu. 200 lekë unë. rëp. Po vllai, gjo këtu. Më mirë mos ble kasollën, vllai. Se No. ta po ta gjetën kasollën Po ku? se katra. Për Allahun, sa Dhjetë të blej, se katra. sa të blej 200.000, sa të blej 200.000 euro. 200.000, a pa Po James Bond, o Vetëm ti çika. kem euro, vlla. 200.000 euro të ndërtoj kasollën time me live hapur lokacion. A la si ki bo 200.000 euro, Gucci? Por vlla, unë harxhova 30.000 muajin e kaluar, ja tregova me faturë live. Ka Ti 30.000 mu, për i muj, o vlla, ti po ke jetë Ronaldo, o shok. A di qa, 200.000 jetë Ronaldo, o cash, po më ndjekin nga East. Nuk janë Albanians, nuk janë çuna që janë çuna që nuk njihen vlla, janë gati Europe, janë aktiv. Po më ndjekin nga West, nga Po North, më, s'po nga South. përmenim, s'po përmenim emra, be o Po Gucci, o përmendim Gucci. emra, e ne, po. Bro, janë çuna të gatshëm mene. E, E, si e Gucci, Olta, e si e nxirrte Gucci atë tipin, o shok. Ti, Also, a di se tu i thotë. Na, nuk bëra atë, rob. I swear, edhe shtyta nga rreziku, vlla. E me dit. O, E, sa si di. the Larry Gard, si një më pak, sa vjeç ishte ai? E, Ku e gjë shtyta pak. nga rreziku ne, po flasim mbrapa frigoriferit, ne ikëm me vrap, rob. Qa plasi O, aty? o, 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 Gucci, Sa po, vjeç po. ishte, sa vjeç ishte ai burri? Qa plasi mbrapa frigoriferit, ne Po ikëm me vrap. vjeç, nga mbrapa nuk shifet, unë shoh kash. vetëm ato. Ti e ke afër të lagja jote. Ç'ne plasi ashtu mbrapa frigoriferit ajo mikrovali, rob. Ku, ku e di ti si e kam afër Lazës? Kush të tha ty? Je i far, je i far, je i far Po, shok, tipi. po, Gucci i di të Ti mi gjitha. far tip si bën rob, sikur je më privat nga tërë njerëzit e gji. Po unë jam, nuk jam i famshëm për gji. Kjo është Që që më min, a poston kur je në Durrës aty vlla, Durrës City, plazhi, everything. Po, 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 nuk jam i Qa, famshëm. edhe kjo unë njëri normal jam vlla, të kam shok, do shikoj qa po bën shoku im sot, vlla, qa jetë e bën. A, a, a e ki TikTok tjetër shta, si, apo pse s'je na Ore folës? vlla, apo- më kapi ankthi, e provova ta fshija çdo gjë, më nxi jeta terr, o vlla. Tani, o Gucci, seriozisht, me çim ndjehesh që ke më që ke problem real? Me asnjëherë, nuk që kam problem. Po, bro. Që legjendë, është me asnjëri, thonë. Po vlla, juve vazhdoni vlla. Mua sa të më dali një njeri. Tani dëgjoj. Nga East London, nga West London, nga North London, nga South London, jeni O çuna, na boni follow pak gjithëve, se me datë Një 15 bërë ka tërë lujt punë. madhe, mos Deri ja tani- shini jo. Bani deri tani- follow gjithë. Po ekzistojeni. Po ja dal, Se po unë ikim thamë se e ke prapë. kundra ti, o shok, unë të kam thonë, se ke kundra mu dej Jo, jo, vdekje. po flas në Londër, zonat e Aha, Londrës që Londër, më janë po, se vërsuar. di Londrës, se di Mund Londrës. t'jenë Na 100 bani çuna. follow çuna, follow. Janë Do ma janë marrësh janë një punë afërsisht Londër. 100 çuna kundra Do ma meje. marrësh një punë Londër, Gucci, ta marrë një punë ku të dush ti. Dëgjoj vllai. Ky të marrë. Ajo është e bërë brenda sekondit, për Allahun. bro. Po. E di, as as nuk e nxirja live atë unë. As nuk as mos përmend emrin, mos e përmend emrin fare. Po. E, E, kur, kur jena Të të tregoj bë unë sa muhabet, aktiv jam unë nga të o, tjerë o, tani. o, o, Po, Guç, se, ky kryet o, Guç, puna. kur jena të bë muhabet, se të shoh si je i qetë. Mos përmend emër, o bro, ma mirë. E zemër. Për Po kështu më është. asnjë emër deri tani vëlla. Jo, bro, jo, jam ka ta them si Gucci shok, është- si këshill. Vllai, jo, Gucci të është në kështu tek si fjalë, të përmend. kupto direkt se ku do me dal, ku do me hy. Ku? Se- Po, um, Ols, ti mos fol më, ty gati, kur duhesh. bro. Vetëm i thuaj Abut, hajde në çikë. Gjuna, follow! Pak. Po dëgjoj një sekond se kemi shumë Pa kupton, se më ka nis një agent nga Kosova civil mu këtej të Londrës që më inçizojnë live-in. Vetëm mbajini në vëmendje. Hey, agent. Alright. Dëgjoni një çik tani. Ja. Janë qep 100 vetë. Shi, op, të është të gjutë derë. Do shko, e, është kjo oni, o vllai, nuk ka gjë, është kjo oni. O djali mashallah, me jetë. Me jetë. Nuk ka gjë, vrasa. Me jetë. Na, po vërë që po ndodhte, bro. O, Samit, hey, o çuna, follow, follow gjithë. Është djali, me, s'ka asnjë gjë. Lo, Tek unë atje. unë një gjë po them. Vazhdoni vlla, jepni avazin e unë ku jam. Je legjendë, Gucci. O, atje se dolën në tema. O, Guç. Se unë të njoh deri diku të njoh. Ama Ore vlla, do, do me ditë troç fare, unë me tërë njerëzit që jam mërzit më shumë është Abu Sam. Ndesa, kena shok apo? Po e di që e keni shok vlla, po nuk i bëra gjë vlla. man. Okej. Hajde se Edhe e di, Do- e di që më vjen edhe- gjëna më shumë e keq, se ishte i e di- vetmi e që di- ma një dorë. e di o, o ti, ti ti bone gabim se i Vajta në besove Dubai, njerëzve. mos të kisha vajt në Dubai. bro. Jo, le në Dubai, se në Dubai ishe i mirë Dubai pritur, ishe super. i kishe Ah, gjonat e mos kisha vajt në shtrume, Dubai, bro. ta të ka thonë fjalë, unë e di që ai vëlla po ka thënë fjalë. Imagjinoje vlla me bë 13 Nuk, vjet. ai nuk jep fjalë kurse ma. A kupton, unë kam pas, unë kam, unë un, un për aq sa kam marrëdhënie, që e njoh unë e di vëlla se i fjalë që ta jep e ma, ose s'ta jep fjalën, thotë se bëj dot vëlla. Unë kështu e për sa e njoh unë. A kupton? Edhe ti i kishe gjëra të rregull, po ti u intrigove nga njerëzit, nga dllafet, nga Po. gjërat. Kjo të ka bërë dom E di kur Sa filloi api tërë ti desh me problemi, fol. Ols. Apo ti Problemi desh me filloi fol. Olsi kur vajta te Klevio, po unë nuk përmenda ç'a ndodhi vlla. A përmenda unë Po, që po, te po, po. Klevio? Klevi, të të kle të të çuna, derisa ervi Dajvi. Ervi Dajvi. Edhe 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 Gango tha rri këtu ke shtëpinë. Ai shoku jam Gango që pa që- dëgjoj vlla, po rrin Jo, çuna. edhe shoku, edhe se unë i kam Më fa, çuna më i fa kam shok bilioner, gjithë, edhe ata që bilioneri, rritën fa, Gango i por kam edhe shok Abu, edhe bilioneri. Abu fa. Edhe bilioneri tha, do iki tha unë e ke dhomën time, rri qetësohu je. Se abun këtu e kemi, a kupton? Dëgjoj një gjë. Po ti s'ke qenë terezi, s'ka Unë ndonjë gjë, unë po, unë e flas gabime qysh bëjnë është, gjithë. po, unë që ditën që hyra këtu, unë vetëm hyra për qef. Nuk e dija unë që kishte këtë lekun Po këtu. vlla, gjë këtu, se s'ka Flasim asnjë gjë, më. realitetin, që kur erdhi Sami me mashtrimet e lekut ti vlla, u futën te Shqipëria në intriga vlla. Po e vllai, po ngjarë vlla. Sami, Sami është mundu me po mirë se bëhen njerëzit Që kur erdhi Sami me mashtrimet e lekut falso ti vlla, më kupton Po mirë. vlla, Sami ishte para se më ardh ti e unë, o shok, ka qenë Sami o vllai, po Që nëse kur u kena qas, që kur u qas Sami me mashtrimet e orës falso çdo gjë, hajde lozim Ora, ora origjinale, po ti e fiksuar, shok. Ti të shkove çove orën. me video vata kontrolluar. Mendon se më Sa kontrolluar, dhe e fiksuar ti. Ke qenë, ke qenë ti në paranoja të tua, vlla, s'ka Rëp, asgjë. shtëpi e falso, rëp të kontrollova, mendon se mund të ma hevesh, rëp, a di sa aktiv kam qenë në Londër unë për këto gjëra. Çfarë gjë në më e fiksuar. Vlla. Vlla, duhet Ky është një gjë. Po veç ta dish o vllai, sa atje do të kishte ndryshuar jeta, do Ore, ishe më përkraj, bro. Gjë këtu. Përkraj. Vllai, Dubai është jetë e qetë aty, brother. Po Vlora, o çuna na Ah, bëni unë. follow, o çuna me rëp Dubai, po të kesh terezie, po të kesh i krah të fortë që që të jep krah, Dubai bëhesh njeri Kisha nevojë vllai. për krahun, unë kisha të Shqipërinë që më mbante në krah, vlla. Po vlla, po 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 Që Shqipëria. kur mu kthy, po, që vllai, kur mu kthy, fama, që kur mu kthy Sami kundër, Gjore brother, se fama, famë kanë pas të gjithë këtu. Njoni no dikush me famën shumë, time, dikush po. me- Dola Po, pa pa, shar, pa përmend asnjërin, Po, vlla, po rria vetëm me një Nokia dikush- 50 veta, vlla. Dikush më shumë, dikush më pak, nuk ka lidhje ajo. Audienca Po, vlla, ulet po rria në me be. 50.000 veta vetëm me një Nokia, rë. Po e s'po flasim, po flas, po të tregoj këtu, tani do më lesh të flas. Audienca ulet e ngret, a kupton? Gjithë e kanë pas ndonjëherë këtë lloj ngretje audience. E ke parasysh? Qia, po shikon çfarë Muhabeti ka është bërë mua brenda. Krau që krau që ti kishe, edhe ato Jo, jo, Ban jo, të mundësi që- o, o Lazar, Lazar, të rrim drejt e të folim shtrejt, për audiencë, e ka mytë. Ore, po s'bohet fjalë, unë ja kam thonë, Po, unë, vlla, s'ka- mirë audiencë, mirë audiencë, po moment. jetë, po jetë reale, vlla. Po jetë reale, sa sa aktivizuar kam qenë unë këtu brenda vitit në TikTok. Atë, bro, atë në jetë reale nuk, nuk e di, por shtu në Po, TikTok Jimmy, kur bro. ky hy, E ke Kur parë ky hy- live, vlla. Më kam bërë tre atentate në jetën time brenda 7 muaj në TikTok, vlla. Live hap. Unë ka shkruajt Po se me shqiptarë o guq, kur të shash e të shu kanë me t'i bo dhe shtat, se je, je ngacmu me njerëz. Ose i ki ngacmu ti, ose të kanë Si e ka ngacmu emrin? ato, je kthy ti i ki ngacmu ato, Si e është ka e emrin? njëjta se kupstanca, a kupton, rikthej. Një vllai. Po mos harroni se jam vetëm një, vlla. Po s'ka lidhje o bro, se edhe ne një jena Jemi, se na o, ka shok, bon, 500 vetëm na Që ka jemi bon. një, vlla, skuadrën Ose që ke ti, 500 ti aty. ja, vlla, sa jeni? E vlla? gjo, Jeni 500 ti se Emilianit s'po ja marr. Ngjo o brudi, ngjo, ngjo ta Nëse, po vlla. e Ngjo la- ta themi gjo, se unë unë as kam inat, Unë po- kam unë Ma po ma heci me shkruaj, Allahun. mos ta harroj, ma Unë po shkruaj. heci Po, me po, bro, njërin. po. Izo, krejt, krejt me i zot heci, më bro, se unë as kam inat, Dios, as po, kam ofendu kur, as kam ul kur, as tul. Dios. Më ki bon gjo. Por problemi është, o bro, këtu, kur të kesh, kur të kesh audiencë, si s'ki pas ti me një Nokia, të lujt me gjarë për këtu, çuk, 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 çuk. Ki pas 80 e sa mi vet, njerëz normalisht o bro, se Mua. normalisht se të kcajnë në shpinë. Ora vlla, Po, gjore, s'po. gjore. Po obviously, unë nuk e di Ora ende. audiencë kanë Ai pas 50 gjithë, centi, 50 centi, më falë Nazar, 50 centi, çdo person që vazhdon kështu, më pas audiencë, më pas kështu, ai e ngacmon, ja bën ai post. A kupton? Ja bën ai post e, e Rëp, godet. ti sa në shikon punën e tij, vlla. Jo bro, 50 cent i bën memes, ti du ta ndjekësh në Instagram se ç'a i bën njerëz. Po, e kam kur parë, Ka ne. njerëz crowd. A kupton? Kur ka njerëz crowd, o bro, ai hyn i munohet mi mi ngacmu. Në, në mi ngacmu brenda normave, jo me dal. Vllai, pa, ku di unë. ato pa po të them valla, se audienca është momentale, shok. Na, prapë Audienca bro. ulet, ngrehet, s'ka ndonjë gjë. Gucci hyni, ishin çunat që s'ishin hy asnjëherë, hyni, kishte ishte shoku Po çunat. Gjimi, vlla, kur hyra unë në këtë platformë ju lash tër pa buk, vlla. Ishte Ore vllai, po ç'ti dhe ka se secili Po, ka po. bukën e A vet, di si o, ka vlla. qenë rava me arva afër meje, vlla. Me rëp, shpia ka Jo, qenë ua, rava me, me metra rëp. E di si e shikoja ravën unë rëp. Ishte si kur shisja cigare rrugëve rëp, që i shikoja Po tani, të rrjesht. po tani, po tani kush kush të vjen? Ku? Që kur ndodhën gjuajtjet? Që kur ndodhën gjuajtjet me armë vlla, u prish çdo gjë. Iku radha, doli qumshti knej. Na, sepse filluan njerëzit mendojnë, filluan dëgjoj, dëgjoj, një gjë e di ku u keq kuptuan tërë njerëzit që më keq kuptuan mua, thanë të gjithë. Prap si prap gjithë më vinë vlla, po një gjë, filluan njerëzit mendonin, ah, hajde se është është um, harakat, është po vlla kur po të sulmojnë gjithë ata njerëz duhet të bëhesh më i keq, më i errur vlla. Mua po më sulmojnë 100 veta kundra një vlla. East London po, North London po, South London po, West London po vlla. Jam tek djalë bro. La biri realitetit, e vetëm po flas për shqipet, mos t'ja nis më me problemet që kam pat gjatë rrugës vlla, tërë ato burgje. Po, pa tjetër, se më shok- bro, Po se- shok tjerë, ke shok tjerë vlla të fëmijërisë që s'janë me Mund të kem, mund të mos të kem ene. Si je në mes, si s'ke është tjerë, ke tu ke kisa ke Një çfarë. gjë, një gjë po ja them. Po, vlla. s'ke shok, po, La, ke shok, lu, Një gjë po ja them. Këtë djalin e kam takuar kur isha 16 vjeç në burg. Mund të kemi kaluar 10 burgje bashkë. Mund të kem shumë çuna që i njoh që sa asnjëri se di që i njoh. Po juve mbase nuk i pranoni këta o njerëzin, po unë me këta jam rritë e kam hëngër bukë vlla. Kush është se s'duket o vlla? Dale t'ja nxjerr vlla. Më trist. Pjesa. O e trist. O Nazar, unë do bëj si të lojë se po shkoj pak e çuna atër për çat gofan që janë mbledh kështu. Ti nëse ki men me bë çat punë si the, mos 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 u ngushto, bëj. Për zotin më afër e ke me O, cash. o, po, money. daj. O kesh. Për çdo gjë më shkojmë Na, për ne, ne, ne jemi vetëm çuna të mirë vlla, nuk jemi çuna që jemi o bëjmë më të fortë ne ne. O o o Guç, unë për shembull nga se the radha. Kam kaluar mbi po foli- 30 burgje o Olsi. O trist. Gjo, o o o Kur Guç, kam bërë unë 4 vjet, kam kaluar 4 vjet pa dëgjuar fjalën shqipe vlla. Tani tani sa vjet që je Guço? 33 vlla. 33. Sa vjet ke bë në kokë burg që i ke bë të gjitha burg? Izolim, biruc. Burg o vlla, ta burg 13 o vjet vlla, e gjysë. ditë e natë. Ta, 13 vjet e gjys. do me thonë ke hy që të 19 vjeç në burg. 16 vjeç. Me shkputje thot si i kam bë. A i ki bë? 4 e gjys, 4, 4, 6 muaj që më gjuajtëm 3 herë me armë, më futën mua në burg për vetë mbrojtje vlla. Imagjino e gja. Në Shqipëri, në Shqipëri prit pak vlla se juve i keni të tërë, i njihni njerëzit. Në Shqipëri pyet pak kur ma, më gjuajtën në Shqipëri. Më kanë arrestuar për tre atentate vlla se vetëm plasi mikrovali, fan gjuajte tre herë me armë mbrapsht. Plasi mikrovali. Ai o Ols vlla, çka kam bërë unë në këtë platformë e prap po sulmohem bro. Like, vlla jam vetëm bro. Vetëm ata them i gjo, Guç. Ata them i gjo. I fjale e kilon në TikTok, no way man, është fjala jote e Unë do kilon. e bëjmë një lojë të madhe me ndonjë njeri në no way man, Po, vlla, se po të ketë seriozisht. pa lek, a? Edhe ai kam kaluar tërë këto gjëra Olsi, nuk kam qarë një herë në live, nuk kam pyet për GoFund, me hap GoFund, asnjë lojë të madhe s'kam bërë. Ja, ja, po ti çame ti vllai, ti çfarë bëhet? Rob, ej, Po handa ja, njerëzit e vlla, shikoj plumat e bro, shikoj plumat e mi bro, korriz dy pluma vlla, e prap nuk më rrëzuan. Provon të më fenin qafë me marr orën, prap se morën orën vlla. Te edhe orën të kishim ka marrë? Rob shtëpi e doni të mirë, mua mu qep Abu Sami për orën time vlla, jo me ata në Shqipëri bro. Qa Abu Sami What you mean vlla, kur më va, Abu kur më va Sami gati të shkojq me ato. Bro, po ma shikon të orën e Abu Sami, va, hajde ta bëjmë një skem këtu quickly, bro. Po nuk ja hef poshtë, qa ka bërë, ka bërë, ne. Po të ku nga bojrë. Gjëja mirë është, gjëja mirë është mos me e hull poshtë mirë, vllai. Tani Bro, nuk po shaj, vlla. Sharjet, sharjet u kanë bajat. Sharjet. Sharjet nuk ju tako. Ty s'takote, era nuk takote fare. Bro, u mërzit. Vllai është me moshë, o brother, Unë po është me be, moshë. unë po beja bamirësi, kishte ajo gruaja, O, ajo o, gruaja o, djalin e brother, sëmur, unë- këta te unë- komentet unë- e shanin. Ta oshi me gruan e Unë sëmur. Samit, unë Samit, dajës që është atje në, në, në Itali, shumë qëtu fatmirit ja që Doli janë stresi, burra, pastaj më shavi kot. Unë s'dia na isha, qa po ndodhte, ro. Unë shikoja 20.000 veta, stresi kuputje me shamin. Se rria me Klevion, a e kupton qa probleme kemi ne shqiptarët, vlla? Tani unë s'di kush do më shaj se po rri me juve tre herë. E ke ngjuar të shprehjen djegët i thati me të njomin. Djeget fati me të njomin, jo. No way, vlla. Djeget i thati, do me thonë druni that, e Me djeg të njomin, je, kus, bro. Shprehje shqiptarësh, që mos e harro asnjëherë o gut, se ti je veç me anglisht o bro, po ku djeget i thati me të njomin në erë, bro. Kështu që ruje vete. Bro, dhe unë Ruje. njeri jam, ne. Ruje veten bro se plas mikrovala thonë kanë gjyt guqi Na. të pluma mrapa. Na, no way, bro. E, e fa Klevjo, ene. Gyq, do kalosh tre atentate, pastaj mbas teje do dali një tjetër që vetëm do atentohet, bro. Ai është si mua që zez me gojën, bro. Gangu, ta ka nil gangu. Emër, emër guq atentati. Bro, qa kam kaluar unë këtu në jetë reale në këtë platformë, bro. Për zotin, më mirë të shisja këto cigare të rrugës, bro. Të shisja nga një pound çdo cigare do ja dilja më mirë se në TikTok. Po mirë mër këlluf. I njomi me të thatin, i thati me të njomin njësoj është si s'kalimi. O këlluf, o, o ti, Fanoli, vllai lash zgush për adecin. Emër guq zeza, emër guq. E me rëp, Zoti të rujt. Shoqërinë tuaj unë rëp kisha pushtuar jo më Londrën, rëp. po. O leka. Isha bërë djalë më e Je, i mirë, Ku je? me respekt me tërë, vlla. Po tash i duhet me ndryshu, o, bro. Me ndryshu qa, vlla, qa gabimi po bëj, bro, po rri vetë në rrugën time, bro. Po bro, unë ju përshëndes se kam një Ne. punë, jeni shumë të mirë. O cash, kalojnë vite në një vlla, nuk jam më at- ai që isha ene. Kalova vite vlla, jam në rrugën time. Do të më rikthy, o, bro. Unë isha të në gjumë, Shife. ishte gjona më vonë, o peshin. A, ato, ato që të kanë bërë Ika, gjëra të Zoti. mira në jetë mos ja u harro. Tjera të shkojnë e vinë, Ata o, bro. që kanë bërë të mirë, Zoti është shpërblef vlla. Të Po përshëndes. më bëj një lojë të madhe me mua, organizojmë një lojë. Unë Bëjmë s'jam bashkë një lojë të madhe. unë s'jam për Pa lojë. bëjmë një lojë të madhe bashkë. Rob duhet me bëj një lojë të madhe, sto. Rafën o përse jam i fortë. Dje e ke abun krav, vlla, mbase. Kush e di? vlla. Bëj ato organizojmë.